Venne accanto a Cucci, Red Corner, Dmitro Sherpina, Ukraine. Jindeshje një humbje, 72.5 kg, profesionist nga viti 2019, vjen nga qyteti Kavajës, peshon në 72.5 kg. Dhe në katin e kuq, është boksier nga Ukraina, Dmitro Sherpina, 6 kitore. 0 umbje, 0 palacime, 2 vitore me knockout. 24 vjeçar, 72.1 kg. Jan ka qyteti Kostan i Ukrajinas, profesionist nga viti 2019. Referen e ring Kosta Tundo. Good luck. Thank you.
Widzę kogo, bo prezydent. Widzę kogo, bo prezydent. Puść. Może wolę nie tutaj dupy. Thank you.
Second out. Third round, round the 20. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Është mbyllur me kohë të plotë të kjo ndeshje. Tre gjyqtarët kanë dhënë i pari 60-54, i dyti 59-55 dhe i treti 59-55. Në këtë mënyrë, me vendim unanim të të tre gjyqtarëve, pallet fitues me unanimous decision, dhe ai është Dimitro Sherbina, Ukraina. This is your second match here. How do you feel? Another win. This is the second time this year. He was prepared for the unit. He feels good. It's great. Was there a moment where you're having more difficulties or maybe you thought thinking that you weren't winning? Właśnie, że późniejszym pierwszy raz, bo my na sobie to nas nie wyjdzie, bo ja чувствовал каждый раунд с эгоизмом, но мы всегда играли. В принципе, мы чувствовали, что с тобой приедет. Сейчас бы и нужно жить второй раунд. Каждый раунд мы имеем. She knows that she won every round, and she felt what she thinks about, so she was ready to win. Okay, Christian, dhe ishe e dytë dhe gjeni të këtu në Tiranë dhe normalisht shumë pozitiv dhe energjik basitores dhe shumë sot të dhe kemi të amësi. Shumë dhe.